Shive, shive. Pas ka zbrit mallisti Surrelin Tiron. Bjeri, bjeri. O shefi! A ke ndonjë mall pastër më? Hape krahun, hape. Hajde ku mes Tironës, mes Tironës shef, e shef mallin shef, jo çuna. Mall, mall si ta doni juve. Mall me push. Ka ane mall pa push. Ta ka shën ta ta provoj shefi vetë, se nuk jep shefi mallin me e pi, me hongër pa e provu vetë. Mes Tironës e shet New Yorku mallin, o çuna, nuk e pika pika për njeri. Ty të bëft mirë e shef, po pra si të pas ka hum. Prit, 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 ta të pra e në dyon, e Keni pak ju akoma. Keni ujkun e Surrelit. Haj ujku shklyje, të gojë si, ta, ta shohin qa malli ka. Shive që ujku. Për qa ishe merak të qo, për qa pyte? Për prasin pra shef, po të ka hum. Po, e shoh shefin bazuka çuna. Pra sa doni, pra ta zdrom sa të rrjeteve sociale. Na janë shtu shumë kohë të funit. Jo malli çuna. Ja është një grill që ka mallin më të pastër në Shqipëri çuna. Ujku. Vazhdo. Zanotin. Faleminderit.